Basha fle në makinë Batuta e Ramës për të mos u humbur, sa rahat. Ditën e sotme, kryeministri Edi Rama është ndalur në Berat, nga ku nuk ka lënë pa ironizuar edhe kreun e Partisë Demokratike Lulzim Basha. Një video e Bashës, i cili duket se fle në makinë, është komentuar nga kryeministri Edi Rama. Gjatë një vizite në Berat, kryeministri Rama nuk ka lënë pa ironizuar Bashën, për të cilin deklaroi se kënaqet kur është duke fjetur. Po qeshja me një video që ma kishte dërguar dhe flinte luli gjumë të kryet Tiranës. Aty ku po bëhet hyrje e re, aty të gjithë vënohen nga pak, po e kishte zënë gjumi, nuk kishte mbajtur dot. Ko dreke, fle në drek, nuk e qa i bën. Monitoron gjumin tim thot. Nuk e qa monitoron, fle gjumë rrugve, të shej gjithë Shqipëria, jo mër lull. Unë kur fle gjumë të paktën jam i qetë dhe fle. Edhe ti rehat nuk të ngacmon Monika, nuk të vjen Saliu, nuk e ke i lirin bikok, se a i është histori më vete, hata më vete, nejse nasip, s'kemi që si bëjmë.